është një kënaqësi e veçantë jam sot këtu në konferencën për mjedrën e Kosovës të sotën herë më radhë, që nxjerr në pa rëndësin e mjedrës si një nga kulturat më rëndësi në bujqësin dhe ekonominë e Kosovës. Mjedra me potencialin e saj të jashtëzakonshëm, jo vetëm që ka dëshmuar rëndësin e bujqësin e Kosovës, por edhe në ekonominë e saj dhe në jetën sociale të shoqërisë. Mjedra me potencialin e saj të jashtëzakonshëm ka kontribuar dhe angazhuar më shumë se 2500 persona të punësuar drejt për drejt në këtë sektor, ku reflekton një kontribut të madh në fuqizimin ekonomik të sektorit bujqësisë dhe të vendit. Ministria ka investuar me mbi 300 milion euro në mbështetje financiare për fermerët, përfshirë këto edhe kulturat manore si mjedra. Brenda kësaj përpjekje, 1.5 milion euro janë dedikuar posaçërisht për këtë sektor përmes skemave mbështetëse të grantëve dhe subvencioneve, reflektuar me përkushtimin tonë për zhvillimin e kulturave me potencial të lartë për eksport. Sot, 96% e prodhimit të mjedrës eksportohet, duke gjeneruar 7-7.5 milion euro. Si frut i freskët apo i përpunuar, mjedra e Kosovës shkëlqen në tregjet evropiane për cilësin dhe vlerën e saj, duke forcuar kështu bilancin ton tregtar dhe promovuar vlerat e vendit ton. Mjedra nuk është vetëm një produkt i rëndësishëm për ekonominë ton, por edhe për shëndetin e popullatës. Nëse flasim për praktikat evropiane inovative, mjedra është një nga sektorët më të avancuar në përdorimin e teknologjisë, ku shumica e plantacioneve përdorin sisteme të fertigimit digital, duke siguruar kontroll të sakt mbi kushtet e rritjes dhe masa parandaluese për reduktimin e dëmtuesve. Kësi masa, sigurisht se ne si Ministri dhe Qeveri i Kosovës do të synojmë të implementojmë edhe në sektorët ose në sektorët tjerë të bujqësisë. Gjatë vizitave të shumta të fermerët, kemi parë shembuj praktik të përkushtimit dhe inovacionit, kjo fal punës, ekspertizës dhe përkrahjes financiare dhe përfitimeve po ashtu financiare. Ndryshimet klimatike mbetën një sfidë e madhe për bujqësinë, sidomos për kulturat e ndjeshme si mjedra. Për këtë arsye, ne po punojmë ngushtë me partnerët ndërkombëtar për të krijuar program për menaxhimin e rreziqeve natyrore që të ndihmojnë fermerët të përmbollen me përmbytjet, thatësirat, fenomenet ekstreme në përgjithësi. Në angazhimin drejt adresimit të sfidave klimatike gjithnjë në rritje, Ministria në partneritet me organizata ndërkombëtare u gjend pranë fermerëve pas përmbytjeve të 25 janarit të vitit 2023, duke ofruar ndihmë emergjente për mbi 250 fermerë nga 8 komuna. Veçanërisht Podujeva, e njohur si zemra e mjedrës në Kosovë, pësoi dëmet të mëdha në këtë kulturë të çmuar. Mbështetja siguroi që fermerët të rrimë këmbën dhe të vazhdojnë të kultivojnë këtë frut që simbolizon punën e palodhur dhe potencialin e bujqësisë sonë. Në përpjekje për të ndërtuar ura të reja bashkëpunimit ndërkombëtar dhe për të përmirësuar mundësinë për fermerët tonë, kemi arritur një rritje mbreslënëse prej 184% në përkrajen me partneritetin ndërkombëtare. Së shpejti kjo traditë do të pasërohet më tej përmes një marrëveshje të re me Ministrinë e Bujqësisë së Italisë dhe Industrinë Bujqësore Italiane, që do të sjellë investime strategjike dhe teknologji të avancuara në këtë sektor. Falenderoj Shoqatën Mjedre e Kosovës për angazhimin e saj të vazhdueshëm dhe rolin kyç në përfaqësimin e zinxhirit të vlerës nga prodhuesit deri te eksportuesit. Kontributi juaj si shoqatë ndër më profesionalët ka qenë një tek për ndërtimin e një sektori të qëndrueshëm. Bashkëpunimi dhe këshilla tuaja kanë ndihmuar që politika dhe programet e ministrisë të jenë më afër nevojave të fermerëve. Do ta përmbyll fjalimin një thënie frymëzuese të nutricionistit amerikan Dr. Andrew Well, i cili ka thënë: "Një grush mjedrash përmban një pasuri të vërtet ushqimore." Ky është një mesazh që na kujton rëndësinë
për të kultivuar dhe investuar në produkte të tilla që sjellin përfitime për shëndetin, ashtu edhe për zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Ju falënderit. It is a special pleasure for me to join you today at this important event, the 9th International Raspberry Conference in Kosovo. Looking around this room and seeing such a diverse group of stakeholders, representatives from the Ministry of Agriculture, hardworking farmers, agribusiness leaders, agronomists, international donors, and experts from across Europe, it is clear how vital this sector is for Kosovo's development. Your hard work and dedication have made the raspberry sector a significant pillar of agriculture and rural livelihoods in Kosovo. As the new head of the Austrian Development Agency office in Kosovo, I have had the privilege of witnessing firsthand resilience, determination, and successes of Kosovo's agriculture and rural development. Austria's partnership with Kosovo is long-standing, encompassing various sectors to support the country's economic growth and sustainable development. For many years, we have been steadfast supporters of agriculture and rural development, recognizing its potential to drive economic inclusion, create jobs, and enhance the quality of life in rural communities. Our commitment to Kosovo's agriculture sector remains strong and consistent. This conference is a testament to that commitment. This is now the fourth Raspberry Conference supported by ADC funding. We are delighted to see its growth, both in size and in relevance, as it continues to serve as a platform for innovation, collaboration, and shared learning. Through the AREA program, implemented in partnership with Caritas Switzerland, we are working closely with the Kosovo government, national agriculture associations such as the Kosovo Raspberry Association, and leading agribusinesses. Our joint efforts are guided by a single goal: to support the people at the heart of agriculture, the farmers, the cornerstones of rural economies. These collaborative efforts are already translating into tangible benefits: economic growth and job creation, adoption of climate-smart agricultural practices, improved livelihoods for men and women farmers, and the promotion of healthy local agricultural products. Në kuadër të projektit GIZ, ne do të mundohemi që në 4 vitet e ardhshme në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë, natyrisht me koordinim me organizata tjera dhe shoqatat sektoriale që të mbështesim sektor të ndryshëm, kryesisht me masa duke fokusuar në zhvillimin e zonave të thella rurale, cilat edhe mjetra produkte tjera kanë një perspektivë dhe do të mundohemi që në koordinim me institucionet vendore të krijojmë programe tila mbështetëse, cilat do t'i japin mundësi që të intervenohet në zinxhirin e vlerës ndryshme në produktet e caktuara. Prandaj në kuadër të projektit GIZ-it, ne do të startojmë nga viti i ardhshëm të mbështesim me grante të vogla, të mesme dhe me grante më të mëdha. Farmerë të ndryshëm, shoqata të ndryshme do të jenë partnere tona kryesore si çdo herë, dhe do të munduhemi që perspektivat dhe sfidat e ndryshme që ballafaqohet sektorit, siç është mjedra në këtë rast edhe pemët e imta në përgjithësi, t'i adresojmë në vendin sektor. Kështu ju përgëzoj për këtë konferencë dhe faleminderit që edhe uroj që të kemi një bashkëpunim në vitet e ardhshme, bashkëpunim më të thellë dhe të japim një orientim dhe zhvillim ekonomik të vendit. Faleminderit. Pa marrë parasysh sfidave, ne këtë vit do t'i kemi të paktën 50 hektar të rinj të mbjellura me kulturim të mjedrës. Kosovë, 15% sipërfaqeve i kemi me kultivar pranverorë. Edhe konferencat e kaluara kom paraqitur disa pi problemeve, sidomos nga ngrica dimërore duke na i dëmtuar llastarët. Mirë po, në përgjithësi mund të themi që ky vit ka qenë mjaft i mirë për kultivarët pranverorë, për arsye se deri në fund qershorit kanë qenë kushte shumë të përshtatshme klimatike. Pra, ka pas rendimente mjaft mira, të kënaqshme dhe cilësi. Mirë po, nuk ka qenë vetëm ky tregim. Për arsye se me 23 qershor, rajonin më cilësor që prodhon mjedër në Kosovë, që është Reçani në Prizren, ka kooperativa Red Gold, një prej më të organizuar në vend, godet një breshëri ashpër
që shkakton dhëme mjaft të mëdha në industrinë e mjedrës, ku një rajon që ka vjelur 300-400 të mjedër, këtë vit ka qenë dikur vetë 10 tonë. Problemi nuk ishte vetëm që kishim dëmë mrenda aktiviti, pra arsye se na u dëmtuar edhe llastar të ri që u rritën për vitin e ardhshëm për prodhim. Pra këtë vit humbur edhe gjysmë milioni euro nga kjo zonë, edhe 80 hektar nuk i patëm në prodhim.